cilat nuk janë futur në dosjen hetimore. Sigurisht, pretendimi që ngrihet nga oficeri policisë gjyqësore Olton Gjoni dhe prokuroria e çështjes se nuk kanë ku t'i gjenë këto kamera. Ne sot jemi në kryqëzimin e Vasil Shantos dhe shohim që ky kryqëzim është i bombarduar nga kamerat. Duke nisur nga kjo kamera këtu e policisë së shtetit dhe të tjera kamera që rrethojnë kryqëzimin. Ja edhe kamera tjetër e bashkisë së Tiranës që është pikërisht në këtë shtyllën këtu. Nuk keni parë gjë akoma, një tjetër kamerë pranë Vodafonit. Të tjera kamera që rrethojnë kryqëzimin e Vasil Shantos janë edhe brenda shkollës Vasil Shantos, ashtu siç mund të duket. Kjo kamera këtu që rreth gjithë oborin dhe ka një trajektore për të parë semafor, por edhe të tjera kamera që janë brapa shkollës.